Në Akademinë e Shkencave dhe të Arteve të Kosovës u promovua libri Lindja e vështirë e shtetësisë së Kosovës e autorit Nexhat Daci. Ish kryetari i Kuvendit të Kosovës, akademiku Daci, ka folur rreth periudhës së vështirë në cilën ka kaluar Kosova, atë të parashpalljes së pavarësisë. Në këtë ngjarje, kryetari i akademisë drejtoi kritikat shumëta ndaj ndërkombëtarëve, përderisa prezent ishin presidenti dhe kryeministri i Kosovës. Daci e kritikoi misionin e OKB-s UNMIK-un, nga që gjatë kohës kur mbante postin e krye parlamentarit, nuk ishte lejuar të ketë as zyrë për të punuar në ushtrimin e detyrës. Shumë pjesë të politikës në bashkësi ndërkombëtare nuk janë aq të ndershëm ndaj popullit Kosovës dhe klasës politike. Asnjë mision ndërkombëtar i organizuar nga Kombet e Bashkuara nuk e ka fituar titullin mision 5 yjesh si ky ynin në Kosovë. Dhe mjerisht, bashkia ndërkombëtare ka menduar që kjo është merit e UNMIK-ut. Kjo është merit e popullit të Kosovës dhe liderve të saj politikë. Daci bëri thirrje që të përkrahen institucionet e shtetit dhe të mos bojkotohen seancat parlamentare e as proceset nëpër të cilat po kalon Kosova. Madje foli më të njëjtën qasje edhe për liberalizimin e vizave, duke e quajtur të padrejtë regjimin e vizave për kosovarët. Është koha që të luftohet për realizimin e shtetësisë së plotë të Kosovës, e shtetësisë të qytetarëve të saj, jo kur po imbajmë zgjedhjet ose kur po erëzojmë qeveri. Si është e mundur në një vend ku nuk ka lirit levizjes, krejt koha të shpenzohet kur po erëzojmë qeverin ose kur po erëzojmë prezident? Dhe tëtë, unë nuk e di qka është me këtë klasë intelektuale të themi në politikë, apo janë rastësisht të futur në atë rrugë. Recenzenti i librit Lindja e vështirë e shtetësisë së Kosovës, Arsim Bajrami, vlerësoi lartë rëndësinë e kësaj vepre dhe tha se ofron të dhëna të dorës së parë, pasi që vetë autori ka qenë pjesë e proceseve shtet ndërtuese. Ai e quajti adekuat titullin e këtij libri, duke aluduar se periudha e parashpalljes së pavarësisë ishte shumë e vështirë. Është sidomos e rëndësishme për të kuptuar periudhën prej vitit 2001. Kur u nxjerr rregulloria me cilën hyrin në fuqi kornisa kushtetuese për veçimbicin e përkohshme, me cilën kishte filluar një dinamik krejt e re dhe shumë e veçantë e zhvillimeve politike në Kosovë, por edhe të unike në botë. Kosova prej atij viti e deri në fillimin e negociatave të ndërmjetësuara nga OKB-ja për zgjidhjen e statusit final ullheqe nga një mekanizëm të jetë original i qeverisjes me dy qelsa, ti ndërkombëtar dhe vendor. Profesoresha Gjuljeta Mushkolaj theksoi se ky botim pasqyron ngjarjet më të rëndësishme për ndërtimin e hapave të parë të demokracisë në Kosovë. Ajo ka thënë se për periudhën që nga miratimi i rezolutës 1244 të OKB-s e deri te fillimi i negociatave për zgjidhjen e statusit të Kosovës, ka shumë shkrime dhe studime që janë fokusuar në aspektin e jashtëm të shtet ndërtimit. Megjithatë, sipas saj, ka pak botime ku trajtohet roli dhe perspektiva e leadershipit kosovar për zhvillimet politike të kësaj faze të rëndësishme të shtet ndërtimit.